Komuniteti i voleybollit vendosi fundin e tetorit si startin e sezonit të ri. Megjithatë, nisja e kampionatit varet nga leja që duhet të japin autoritetet. Sipas presidentit të Federatës Shqiptare të Voleybollit Erlind Pëllumbi, koha është e shkurtër për të qenë një sezon normal. Të fillojë javën e fundit të tetorit. Kemi hedhur shortin dhe jemi bërë gati me të dy skenaret e mundshëm kohor, sepse kampionati duhet mbaroj deri në 15 prill të vitit të ardhshëm. Kjo është një urdhëresë e Federatës Botërore. Sezoni i kaluar nuk arriti të mbyllej në parket për shkak të pandemisë së COVID-19. Aktiviteteve kombëtare i shtohen edhe Superkupa mbarkombëtare me Kosovën dhe turnet për ekipet përfaqësues.